nuk ka kriz në kufirin një gorë të vendit. Ky është mesajë që dhanë demokratët në dhomën e përfajsuesve dhe disa republikan në përpjek e për të shbërë deklarimin e gjendjes së emergjensës nga presidenti. President presidenti vazhdimisht ka thënë se Meksika ka për të paguar për murin, por Meksika refuzoj të paguaj, po kështu edhe kongresi. So president, dhe presidenti në vend që talin të me kach vendosi be, të vepronte i vetëm në kundërshtim me kushtetutën unconstitutionally. Deklarimi i emergjencës kombëtare e lejon presidentin të zhvendos 6 miliard dollar nga projekte të miratuara, shumica e tyre ushtarake, për ndërtimin e murit kufitar. Udhëhesit republikan në dhomën e përfaqësuesve thon se kjo është e drejtë e presidentit. Um, border, në kufirin me um, Meksikën hyn drog duke shkaktuar vdekje në Amerik. Zhvillohet trafik njerëzor. Pra atje kemi një problem shumë të madh. Presidenti ka autoritetin për ta marrë këtë vendim. Por, liqëvënësit e të dyja partive shqetsohen se kjo do të kryon të një presedent, duke i marë kongresit fuqin financiare. Shpresoj që shumë nga republikanët do të votojnë duke dëgjuar në dërgjegjen e tyre dhe me shqetsimin për kushtetutën, jom bi baza partijake. Tre senatorë republikan tash më kanë thëmë se do të ambështesin rezolutën, kur ajo të merët në shqyrtim në Senat në muajnë mars whether or not you support Kjo nuk ka të bëjë me çështjen nëse mbështesim sigurimin e kufive. Sigurisht që ne e duam një gjë të tillë. Kjo ka të bëjë me respektimin e linjave të autoritetit që përcakton kushtetuta. Ndërsa udhëheqësi i shumicës republikane në Senat Mitch McConnell thotë se nuk ka dyshim që ka krizë në kufi. Nuk mund të fajsosh presidentin pse përpiqet të përdor çdo mjet që disponon për trajtimin e kësaj çështjeje, thaj. Zoti McConnell, zakonisht një aleati Zotit Trump, pranoj se nuk ishte arritur ende në një përfundim lidhur me legitimitetin e vendimit të presidentit. Por, zoti Trump do të ketë fjallin e fundit me fuqin e vetos, përsa ko që shumisa e senatorve nuk e kundërshtojnë vendimin e ti. A do t'i vë veton? 100% e sigur që do t'a bëj këtë dhe do t'kem bështetje. Ne kemi mjaf njërës të zgjuar që e duan sigurin në kufi. Tha zotit Trump, Duke bërë që 16 akt padite depozituara tashmë në gjykatat amerikane, të mbeten mundësia e vetme për ta zhbërë deklarimin e gjendjes së emergjencës.